U bë shumë vite që je pjesë e shove të humorit dhe je mësuar le të themi me aktorët, me kolegët, të cilët ndan një kohë shumë të madhe të ditës. Un kam vjetur disa fotografi dhe doja që të më komentoje pak çfarë mendon për njëri me një si ta them, me një fjalë ose ta përshkruash secilin, por gjithashtu të më thuash pak edhe si po ndihesh me aktorët e rinj që janë tani në Kalin Forna, po them me Olsin, me Delind. Ti them tani apo pas? Ja, ti shikoj fotot. Është. E filloj me fotot, të cilat do pastaj është kthyer Lisa, ej. Është kthyer Lisa atje, o mos bër çepi. Ja, ti ke me Albanon. Si do ta komentoj Albanon? Albanon më mirë mos ta kesh kopshi. Okay. Albanët është i tmerrshëm, domethënë. Mos di si ja bën ato kopshi që jetojnë afër Albanës. E ishte dobësuar shumë. Është dobësuar shumë. Ka ishte kaçurela. Bravo. Shkojmë tek foto tjetër? Tek një tjetër personazh? Koleg. Ja, Olsi. Olsi është i ri për shkakun nga Olsi në e kam njohur që para se të vinte tek ne. Kemi bërë një dy bashkëpunime me këngë, të cilat nuk i nxorrëm kurrë. Po pse? Si nxorrëm për shkak se mendojmë se i ku koha mund të bëjmë një gjë tjetër. Okej, okay, domethënë është planet. Është djalë i talentuar, djalë shumë i mirë dhe kam shok të mirë. Okej. Okay. Shkojmë tek tjetër foto. Tjetër fotoja tjetër. Vazhdojmë me të tjerat. Këtu je tani me vëllezrit veshaj. Okej, okay, Binjakët u bën vite që i kam. Binjakët e ish Alpazarit. Që i kam shok. Kështu quheshin. Alpazarit janë të treshat. Tani janë treshat. I kam shok të dy. Se mund të kesh shok vetëm njërin, unë i kam të dy shok. Kam përshtypjen ata vinë paket. Kanë marrë pjesë, kanë ardhur shpesh që pas lindjes së Çunit, domethënë kanë vizituar shpesh edhe Çunin tim. Vizitojmë njëri tjetrin nëpër shtëpi për kafe, kemi një marrëdhënie shumë të mirë me njëri tjetrin dhe shumë të afërt. Dhe janë djemë shumë të mirë dhe talentuar dhe këta. Se Gela duke thënë djemë të mirë talentuar. Po, gota tani, gota. Ishte Eliona me Delindën, me sa pash. Tani me Delindën ke qenë në kursi? Po. Po. Ku janë? Je, ja. Këto janë? Është po. Janë, i ke pak lartë. Okay. Delinda është me Eliona. Me Eliona. Me Delindën kam pas shoqe kursi 5 vite në Akademinë e Arteve. Ah, okay. Kemi luajtur bashkë, kemi kaluar gjithë ato kohë bashkë si koleg dhe si aktor. Pastaj na ndau jeta, ajo vazhdoi në Portokalli, unë dy apartament 2XL dhe fati deshit na bashkoi sërish. Përsëri. Jam i lumtur që është pranë nesh. Është një ndër aktorët që bën karaktere më të mira femra në Shqipëri për momentin. Është shumë e talentuar dhe jam i lumtur që është pjesë e stafit tonë. Eliona? Po Eliona. Eliona është një vajzë shumë e mirë, një kolege shumë e mirë, një vajzë shumë e urtë dhe e kulturuar. Ndoshta paragjykohet nga opinioni publik, por është vërtet një vajzë shumë e mirë, e sjellshme. Okej. Okay. Okej. Okay. Shkojmë tek foto radhës. Kolegët e tjerë, ishte Egi me Julin, të vjetër goxhata. Egi me Julin, kolegët e mi prej vitesh që nuk janë vetëm koleg, janë dhe shok tashmë. Egi një djalë që po të kesh, po të isha grup, për shembull, do ta merrja burr. I marrë është në fakt. Karafili. Po dhe po të isha burr, do merrja gru Egin, se Egi bën dhe grun. E qanë. Juli? Juli është një shok shumë mirë, bën shumë për tjerët, është një djalë i cili përpiqet të ndihmoj edhe për gjëra jashtë profesionit, nëse ka mundësi. Është normalisht i talenti në rastin e gjithë tyre fotoj që më të regove nuk diskutohet, sepse është i pa diskutushëm. Sigurisht është dhe me Partinë Demokratike. Që edhe kjo është e pa diskutushëm. Që nuk mund të mohojmë. Nuk e kam duke se kam në duke fotografi në tje, po kesa kolegë sa duash. Edhe jo pa qëllim i rizgjodha jo vetëm nga me ata që të cilët ti ke punuar, po edhe nga show të tjerë. Kisham duke të edhe Gazpajën, se di i jemi me Gazi. Si aktor humori njërë dhe më pas... Gazi si aktor humori është një aktor i cili ka bërë pa fund karakteret bukur, që mbesin akoma në memorje. Nuk diskutohet prapë që është djali talentuar edhe tiroj dhe Çunin, se është bërë me djali të një. Në vërtet. Dhe unë kam luetur, nuk e njifja Gazin, po e kam njohur gjatë shfaqjes. A, e kemi njohur atje? Po, për e rëtë parë, e njifja nga lartë, po jo besoj dhe Ana Sjelta, sa sa i ishim kontaktuar në jerë. Kemi kaluar shumë mirë bashkë. Vedi që kishet një kimi ju në skenë? Po. Se nuk e dija që nuk njeheshit. Jo, fare.
Ndodh shpesh aktorët. Ne mund mos kishim kimi, po na bashkëpunë ato. Po në rol ne duhet transmetojmë kimin, se ne luanim personazhet e dy shokëve të ngushtë. Po mos kesh kimi me dy shokësh nuk ka kuptim. Por rastisi që edhe në jetë ne u përputhem shumë mirë me njëri tjetrin.